Mund të çoj kjo në përplasje një vendimi tillë, duke qenë se edhe protesta është. Çfarë përplasje? Çfarë përplasje? Nuk shikoj ndonjë përplasje me policinë. Çfarë përplasje? Me policinë, sepse Zoti Berisha ka thënë vazhdimisht që Rama është ai Si që që nga kontrollon drejtsinë, Rama është ai që mund t'i aty japi. e kish aty e kishin policinë edhe në Korik edhe në Nëntor, shkuar me qirim. Aty e kishin ti po ke të drejtë, ndoshta këtë radhë sepse ne kemi parë që tek kryeministria shkojnë me qirim edhe në mënyrë shumë të edukuar shkuan te këtë radhë dhe tek selia e tyre shkuan edhe pa u dhënë vendimi zhukrit, pa u dhënë vendimi zhukrit. Dhe te selia e tyre në 8 vjetor shkuan me mjetet forta, apo jo? Ja? Sa që u rrezikuan një përplasje që mund të kishte të viktima nga të dy palët, se s'ka rëndësi ajo se jeta jetësh. Kështu që në këtë kuptim po, do të thënë mundet të krijojnë incidente në kuptimin ashtu, por një parti nuk ata mund ta kenë partinë. Mund ta kenë partinë, por nga pikpamja ligjore një parti nuk mbahet me më fal, nuk mbahet me zonë. E kuptoj. Mirë,